shpërndarja e saj është bërë në për rjetet tradicionale të shpërndarjes e gazetave, por kur fillon lufta, shpërndarja në për zonat e luftës bëhet në përmjet aktivizër vullnetarë të ushtrisë qëllimtare të Kosovës. Marë një uftë në ndërta ka qenë tash Indjeri Skender Hoti me një ekip dvogël tina, i cili ka bërë jashtë zakonisht shumë dhe ka rreziku jetën e vetë shumë nga 1.000-2.000 ekzemplarët gazetes bota e re, komplet me përmbajtje të luftës në bagajën e makines se ti. Ajo u shkon të falas ushtarve të ushtrisë qëllimtare të Kosovës, dhe me sa më kujtohet shumë prej tyre, kanë heqë dorë nga dezertimi duke lexuar botën e re. Shumë prej tyre kanë vendosë të rrinë më tutje, për shkak se kanë lexuar botën e re. Shumë prej tyre kanë vendosë të kyqen ushtrisë qëllimtare. Për shkak të motivit që jepte shkrimi në botën e re. Po, shkrimi në botën e re, ku kanë kontribu i menë më shkollaj me shumë sëri të shkrimeve, kryesisht edhe për të dëbuarit, nga vatrat e tyne, ndikim t'jash zakonshëm e imazhe, pa dyshim në Hibytyqi, fotografit e cilit ma vonë, jenë përdorë për atë kalendarin ton të botës së re, me 31 dhe tonë 98, është me fotografinë në shari, që u bo fotografi e mblem. E kemi atë fotografi në rrasë se mund të nëzjerim regjia? E, ato fotografi janë bashkë në Hibytyqit këtu, dhe i ka mëntuar, kolego ju nga zërë i Kosovës, Adnan Aslani. Faktikisht, si prodhim teknikë, si dizajnë, si ide, është e Adnanin, ndërsa fotografit janë tonat, botës e rejë.